Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në Repolitix do të flasim për temën e javës, nëse mund ta themi të tillë, pasi ka 2 apo 3 ditë që ka nisur procesi i marrjes në pyetje të asaj që do të jetë ajka e prokurorisë shqiptare, pikërisht prokurorët që do të përbëjnë spakun dhe që pas tyre fshihet një besim mjaft i madh i opinionit publik se nesër do të kemi një drejtësi të pavarur ku politikanë të cilët abuzojnë, politikanët të gjitha krave do të përgjigjen para ligjit ashtu si qytetarët e zakonshëm. Java e drejtësisë është kjo që ne kalojmë, pavarësisht se një pjesë e mirë e tyre nuk kanë kaluar vettingun dhe mund të përjashtohen në mënyrë të menjëhershme nga ky proces, pra procesi i përfshirjes prokurorëve në strukturën e spakut. Gjithsesi ajo që ka rëndësi është se tashmë jemi në javët e fundit të ngritjes së kësaj strukture. Gjithashtu pritet të ngrihet BKH, pritet të ngrihet gjykata speciale dhe gjykata kushtetuese. Por pikpyetjet janë të shumta nëse ka patur realisht vonesa të qëllimshme nga të gjitha palët në raport me zvarritjen e procesit. Një pikpyetje tjetër është e ngritur kryesisht nga opozita, nëse mazhoranca po tenton ta kap apo jo drejtësinë e re. Për gjitha këto tema ne do të kemi mundësi të diskutojmë sonte. Përpara se të nis me prezantimin e të ftuarve, do doja të ndishnim një material që flet pikërisht për garën e prokurorëve për të qenë pjesë e spakut. Kanë kaluar pothuajse prokurorët më të mirë që ka vendi ynë në këtë strukturë dhe që do të jenë nesër pjesë e asaj trupe që do të gjykoj politikanët e nivelit lartë. Ndjekim kronikën dhe më pas rikthehemi. Është kronika e KLP-s për kandidatët e spakut. Jeni kërcënuar ndonjëherë gjatë detyrës? Përse kërkoni të jeni pjesë e SPAK? Me sa të ardhura shtyni muajin? Çfarë ndikimi ka familja juaj në punën që bëni dhe përse mendoni se do të hetoni më mirë në të ardhmen? Këto ishin 4 pyetjet me të cilën 4 prokurorët e radhës kandidat për SPAK u vunë përballë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Report Televizion ka mësuar se drejtuesja e Prokurorisë së Tiranës Elizabeta Emeraj është shprehur se nuk është kërcënuar në detyrën e saj, ndërsa nëse do të rikthehej edhe një herë pas dosjes së korrupsionit, ku kërkoi dënimin e Artur Zoto si shkreu të burgjeve, do të kishte të njëjtën kërkesë. Zoto u dënua në shkallë të parë me 3 vite burg, ndërsa apeli e shpallit të pafajshëm, duke rrezuar provat e prokurorës Imeraj kur ishte dhe krimet e rënda. Imeraj është shprehur se do të jetë më e suksesshme si pjesë e SPAK, kjo edhe për shkak se do të jetë SPAK dhe Byroja Kombëtare e Hetimit që do e ndihmojë. Përballë KLP-s kanë dalë edhe prokurorët Ervin Kondili, i njohur edhe si prokurori i dosjes së 613 kg kokainë të sekuestruar në Maminas. Po ashtu, platformat prezantuan edhe prokuroria Elida Kackini, Dorina Bejko, ndërsa prokurori dosjes Tahiri dhe 339 Dritan Prençi nuk u paraqit. Shkak për mos paraqitjen e tij, që ka kaluar më parë vettingun, është bërë vendimi i KLP-s për të shqyrtuar dosjen profesionale të këtij të fundit. Ndërsa prokurori Behar Dibra, që nuk u paraqit të martën për shkak se ndodhi në seancë gjyqësore, është paraqitur këtë të mërkur, ku ka kërkuar të vlerësohet për të qenë pjesë e strukturës së posaçme antikorrupsion. Ndërkaq po sot qeveria ka miratuar dhe vendimin për miratimin e rregullave të hollësishme për procedurat në lidhje me garantimin e sigurisë jo vetëm të ambienteve të gjykatave dhe aty ku do të punojnë prokurorët e krimeve të rënda, por pikërisht edhe për të siguruar familjet e tyre. Kemi një pjesë të pikërisht vendimit të qeverisë që lidhet me SPAK, nëse regjia ma mundson, është SPAK, pjesa e SPAK-ut pra, ku i referohet vendimarrjes VKM së qeverisë, e cila do doja ta kishim dhe në ekran. Po, pikërisht është ky momenti dhe këtu kemi edhe gjëra mjaft interesante ku ka të bëj jo vetëm me mbrojtjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve, por edhe të familjarëve të tyre. Për shembull në pikën 5 thuhet në raste të veçanta me kërkesë të kryetarit të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar apo drejtuesit të prokurorisë posaçme, sigurohet mbrojtje për anëtarët e familjes, banesat dhe eskort për gjyqtarët dhe prokurorët. Po do doja edhe citimi numër 2, nëse regjia më mundson, se ka një element të cilën unë e kam nënvizuar që flet për masat e sigurisë. Masat e sigurisë do të jenë ekstreme. Po, citimi numër 2, ju lutem. Po, citimi numër 2 ka të bëjë me rastet e moslimit të mbajtjes së sendeve dhe kafshëve. Përveç rasteve për jashtimore të parashikuar në legjislacion në fuqinë, ambientet e institucionit nuk lejohet mbajtja e sendeve si armë zjarri, eksploziv, thika të çfarëdo lloj gjatësie,
sendet në preta ose me maj duke përfshirë brisje, gërshër, kaçavida ose çdo send tjetër të ngjashëm, sprej për mbrojtje, pranga, lëndë dhe substanca narkotike. Këto janë pak a shumë, besoj vendimi është pak më i gjatë, nuk kemi kohë ta shohim dhe ta lexojmë të plot, por janë disa nga momentet të cilat mund t'i diskutojmë edhe në pranitë të panelistëve. Me një nisë me prezantimin e tyre, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Arben Plumbi, sekretar organizativ i Partisë Socialiste, deputet i kësaj force politike. Mirëmbrëma, mirëserde zoti Plumbi. Gjithashtu kam të ftuar zotin Adriatik Alimalli, kryetari i Ballit Kombëtar, antar i Komisionit të Ligjeve. Mirëmbrëma, mirëserde. Faleminderit për ftesën, mirëmbrëma. Arsen Rusta, kolegu ynë i televizionit Report TV është me ne në studio. Mirëmbrëma Arsen, mirëserde. Dhe Gerti Shella, drejtori Info Chip. Mirëmbrëma, mirëserde zoti Shella. Faleminderit. Le ta nisim me zotin Plumbi. Zoti Plumbi, si e shikoni ju këtë, çfarë po ndodh? Është muaj korrik, është muaj i strukturave tashme që do të ngrihen apo le të themi do ketë ende vonesë? Nga informacionet që keni edhe si mazhorancë, a jemi drejt fundit? Ne jemi drejt finalizimit të një procesi i cili ka filluar tashmë prej më shumë se sa 2 vjetësh. Po. Dhe sigurisht që nuk ka qenë një proces i lehtë, ka qenë një proces jemi ndeshur edhe me vështirësira, nuk mund të jemi ndeshur edhe me gjëra që na kanë marrë më shumë kohë nga që kemi parashikuar, po e rëndësishme në fund fare është që ky proces të finalizohet dhe dua ta zgjeroj pak atë që thatë ju më përpara që njerëzit të shikojnë edhe politikanë që ndëshkohen. Sigurisht edhe kjo do të ndodhi, por ajo që është më e rëndësishme është që në finale njerëzit të kenë një drejtësi për të gjithë. Se ju kujtoj për shembull sot vendimet e gjykatave administrative. Ky është njëri nga elementet, po të mos harrojmë që i hym kësaj reforme në drejtësi në radhë të parë për t'u dhënë njerëzve një barazi përpara ligjit, që ligjin të mos e fitoj ai që është më i fortë, të mos e fitoj ai që ka më shumë para, të mos e fitoj ai që njeh më shumë njerëz apo që njeh më shumë gjyqtar, por ta fitoj ai që ka të drejtë. Të paktën përpiqemi të bëjmë këtë gjë. Dhe pikërisht për të ndryshuar këtë realitet ju futëm kësaj reforme. Një nga elementet që reforma në mënyrë të pashmangshme do ta prodhojë është pikërisht edhe ndëshkimi i korrupsionit në nivele të larta, qofshin ato dhe politike. Po spak ngrihet dhe BKH janë dy institucione të cilat kontribojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në luftën e korrupsionit në nivele të larta. Po nëse bëjmë një rezume të gjithë procesit, jeni dakord dhe ju që procesi është zvarritur? Procesi është zgjatur, por nuk them dot që është zvarritur. Procesi është zgjatur, po jo është zvarritur. Zvarritje do të thotë ta bësh në mënyrë të qëllimshme. Është zgjatur, siç e thash, fillim është zgjatur sepse ka pasur gjërat e veta objektive të cilat na kanë penguar që ta përfundonim çik më përpara. Megjithatë, unë besoj që Parlamenti e ka bërë punën e vet më së miri dhe çdo gjë që i është kërkuar e ka bërë në kohën e duhur. Zoti Alimalli, është një reformë që po zgjatet, zvarritet sipas jush? Besoni ju si opozitë e re, le të quajmë, ju jeni pjesë e opozitës tradicionale të së djathtës, por meqense jeni në parlament tani, ju kanë ngelur kë pjesë e opozitë e re, opozitë e vjetër. Edhe me thënë drejtën nuk më vjen mirë që përdoret kështu, por megjithatë merrni si doni, nuk ka asnjë problem. Jo, s'ka problem, jam dakord edhe me vërejtjet, por le të themi, unë nuk ju fus ju tek opozita e re sepse ju jeni, le të themi, elementi së djathtës për shumë vitesh, por shumë nga opozita, le të themi, ose djathta janë skeptik me këtë reformë. Ju si jeni? Jo, e rëndësishme për mua është që ka nisur një proces, pavarësisht 2 vjet, por unë e shoh edhe nga ana pak profesionale duke i përkas kësaj fushë. Jam shumë i lumtur që marr pjesë në Komisionin e Ligjeve. Kam qenë pjesë e diskutimit të projektit për shërbimin për marimor privat, që është një nga ligjet e fundit të paketës. Me thënë drejtën, shoh disa elementë që kjo vjen edhe për shkak të eksperiencës që edhe ligjet të reja, strukturat reja, normat reja juridike. Pra ka një proces që e sjell detyrimisht pak me vonesë. Mos harroni edhe tregjen e opozitës në këtë rast që solli pjesën e saj. Do të thoshe që duke parë pak nga eksperienca, për shembull ligjin e shërbimit për marimor privat, një nga normat që unë kam kërkuar dhe në Komisionin e Ligjeve ishte që shërbimi për marimor privat, pra po ja pak më për ta kuptuar dhe teleshikuesit, duke parë që ligji në vetvete kontrollohet nga ekzekutivi në këtë rast, nga shërbimi për marimor, që është krijuar një mundësi për të ekzekutuar vendimet në vitin 2009, duke e parë që heqjen e licencës apo dhënien e licencës apo pezullimin e saj
e ka ekzekutivi në këtë rast, duke parë që ka ministri i drejtësisë, do t'ishte mirë mos ta kishte ekzekutivi. Kështu ka kaluar ky ligj me Kështu ka kaluar, madje unë edhe në seancë plenare. Nuk e kemi ndjekur, se për shkak të një lloji. Edhe në seancë plenare. Do ta kthej presidentin po thonë. E ktheu, pra ishte e ktheu presidenti, po desha thosha që edhe në komisionin e ligjeve votova kundër, por edhe në seancë pra votova kundër, do thosha që ju bëra thirrje edhe deputetët. Për këtë arsye. Pra kjo më lë pak duke mos i njohur ligjet e tjera që kanë kaluar, sepse kjo do eksperiencë, tani duhet i lexosh gjitha normat, duhet projekt ligjet, duhet ta kesh. Po flas për këtë ligj të paktën, e shoh që ka një tendencë kapje, pra, edhe nuk e di, mirë do të ishte që në këtë rast mazhoranca të kishte një largim tërësisht nga ky sistem që unë mendoj që do t'japi një ndikim. Me sa e shoh unë, shqiptarët presin që një reformë drejtësi tashmë të fillojë, dhe kjo duhet fillojë nga politika. Zoti Shella, meqense keni vite që e mikqyni nga afër reformën, duke mbetur pak tek ajo që pyeta dhe zoti Pllumi, është zgjatur apo është zvaritur kjo reformë? Pyetja nuk ka nevojë për një përgjigje politike, reforma është e zgjatur, e zvaritur dhe e shtyrë në pikën që për shkak të kësaj ligjvënësi dhe gjitha institucionet e reja të reformës, disa për tyre akoma nuk janë fiksuar tashmë, si SPAK-u dhe gjykata speciale për krimet dhe e rënda dhe korupcionin, kanë çuar në shkelje të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra jemi në pikën që jo vetëm... Ku konkretisht, meqense kemi përfaqësuesin e Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë në ndryshimet e vitit 2016 mori një kapitull të tërë me shtojca. Këto shtojca ndryshe nga çdo kushtetutë e çdo vendi tjetër të njohur përmbajnë afate. Të gjitha këto afatet janë shkelur. Domethënë reforma në drejtësi ka nisur me shkelje të afateve kushtetuese. Ky është një fakt i njohur botërisht dhe këtu nuk rrim për ta komentuar. Reforma në drejtësi, në qoftë se i bazohemi dhe i referohemi evidencave, ne mbledhim evidenca nga gjykatat e Republikës së Shqipërisë dhe vlerësojmë atë që quhet në gjuhën teknike eficienca e gjyqësorit, pra sa shpejt hyn çështja në gjykatë dhe sa shpejt del nga gjykata e shërbyer në formatin e drejtësisë apo të vendimit gjyqësor. Të gjithë treguesit e gjykatave janë në rënje. Janë në rënje dhe kjo ndoshta nuk do shumë mend për tu kuptuar dhe për tu kalibruar, pasi trupa gjyqësore e nështruar në procesin e vettingut ka pësuar fira të konsiderueshme. Nga ana tjetër, procesi i largimit të trupës korruptuar gjyqësore, po bie dakord që vettingu ka zënë të korruptuarit, nuk është bashkëshoqëruar me një proces paralel ku shkolla e magjistraturës apo sistemi jon shtetëror apo juridik prodhon gjyqtar të rinj të kalibrit sipas reformës së drejtësi, apo që do të kënaqësin tashmë kriteret e parashikuara në ligj, duke krijuar vakanca të jashtëzakonshme në sistemin e gjykatave të Republikës së Shqipërisë. Sot që flasim në kushtet që gjykata kushtetuese, dhe këtu po doni japim edhe një parantezë, sepse përgjithsisht dëgohet në zhargonin politik kushtetuese. Gjykata kushtetuese nuk është as gjykat. Unë nuk e kuptoj pse duhet prekur gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese në të gjithë literaturën e konsoliduar juridike konsiderohet një ligjvënës negativ. Ajo ka juridiksion fillestar për të bërë interpretimin e kushtetutës dhe për të shfuqizuar ligjet që prodhon kuvendi. Në këtë kuptim ajo është një dhomë e epërme, e sipërme me funksione legislative. Po thoni që s'kishte arsye të nështroj vettingut e para. Vet fakti. Nuk është, jo vetëm që nuk është gjykat fakti, por edhe në raport me atë që konsiderohen bloku i të drejtave dhe lirive të individit, gjykata kushtetuese ka patur, po themi, një format, pra një nën dhomë të saj apo një funksion që i është njohur dhe që për shkak të reformës së drejtësisë ky funksion ju la tipikisht asaj që përbën piramidën gjyqësore. Shkallë e parë, shkallë e dytë, shkallë e tretë dhe këto çështje mbyllen. Pra, gjykata kushtetuese u prek për arsye që ngelen të kuptueshme vetëm për ata që bën. Por ju prek qëllimisht apo ishte një llogaritje që vendimarrësit, Partia Socialiste, balli kombëtar, opozita e re e vjetër nuk ka rëndësi, ata e dinë pse prekën gjykatën kushtetuese. Jo, po tani që ka ngaluar gjykata kushtetuese është fiksion, të thuash gjykatë kushtetuese është fiksion, ajo nuk është një dhomë e epërme e legislativit, ajo nuk ka të drejtë të emetojë norma, pra nuk është një ligjvënës pozitiv, është një dhomë legislative që shfuqizon ato që janë akte apo ligje të nxjerra nga kuvendi në kundërshtim me kushtetutën. Jemi dhe e kemi komentuar për mijëra orë në debate mediatike atë që ka ndodhur për shkak të mungesës së gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese dhe është ironike, ka një funksion aty ku ka një ometim legislativ, pra kur krijohet një boshllëk legislativ nga shfuqizimi i një norme, ajo ndorhyn aty për ta rivendosur, pra për të mos lejuar boshllëkun. Ka një debat më doktrinar, por ne jo vetëm që nuk kemi një gjykatë që mbush boshllëkun legislativ, po ne hoqim gjykatën
Okej, se do ta diskutojmë më pas për gjykatën kushtetuese. Gjykatë e lartë, maje piramidës gjyqësore. Shqetësimi deri para reformës ishte që gjykatë e lartë nuk i nënshtroheshe asnjë kontrolli të organeve gjyqësore, Këshilli i lartë i drejtësisë që Arseni dhe ne disë bashkë kujtojmë, nuk i nënshtroheshe. Gjykatë e lartë nuk, si thua, ajo merrte kontroll nga kuvendi, sepse kuvendi e prodhonte, por kuvendi kur nuk e kontrolloi gjykatën e lartë. Jemi në kushtet që në vend që gjykatën e lartë, dhe qëllimi ky ka qenë ta fuqizonim dhe ta kontrollonim, ne hoqim fare. Dhe këtu kemi një problem. Jo se hoqim ne, edhe njerë, ndalemi me kujdes, do e hoqi vetingun, nuk e hoqim ne. Të them diçka për gjykatën e lartë, Arsen, më fal, e mbaroj. Vende bosh të lëna nga parlamenti. Gjykata e lartë, ç'po bëhet sot? Po kërkojnë të shkarkojnë kryetarin e gjykatës së lartë Xhezair Zagënjori. Është i fundit i mojkanëve që kanë ngelur në gjykatën e lartë. Unë dua ta dini ju, ta di publiku, profesori ka 4 muaj ende kohë për të dalë në pension. Përse kjo andrall? Përse kjo histori që kryetari i gjykatës së lartë, ish ambasadori i Shqipërisë në Gjermani, një profesor i nderuar në Institutin Max Planck, nga ata pak njerëz si mezi prodhon ky vend i vogël, në vend që të lihet të dalë në pension, të hiqet zvar për 5 dokumenta të para 15 viteve. Këtu unë shikoj një problem dhe ne duhet të jemi kurajos të kemi probleme. Problemi çfarë? Domethënë, po përdorim një artilleri të rëndë për të bërë operacion kirurgjikal, për të bërë operacion estetik. Para se t'ja fjalën Arsenit, zoti Pllumi, keni diçka për gjitha këto që tha Shella, i cili ndje nga afër reformën, pra e para punës nuk duhej shkatruar në këtë mënyrë gjykata kushtetuese? Besoj që në këtë format që jemi neve sot këtu duhet i qëndrojmë aspektit politik të kësaj që po bëjmë, të shujmë në detaje teknike, sepse përndryshe pasaj unë jam në vendin e gabuar, se unë nuk jam juriste. Gjendem në vështirësi për të debatuar në detaje këtë gjë. Ajo për të cilën ne duhet të qëndrojmë fort është, a duheshe një reformë e tillë në sistemin e drejtësisë apo nuk duhesh? Po këtë thotë Shella, nuk duhej filluar nga gjykata kushtetuese. Atëre, këta ishin gjyqtarë. Për sa kohë vetingu i nxorri jashtë këtij sistemi, do të thotë që këta njerëz kishin një të shkuar të papërshtatshme, nuk është problematike, po të papërshtatshme. Tash pavarësisht faktit që janë ligjvënës negativ, pra që kontrollojnë, gjithsesi janë në piramidë të lartë të hierarkisë. Pra nëse flasim edhe për vetingun për politikanët, sigurisht që edhe ky grupi këtu i gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, sigurisht janë njerëz të rëndësishëm që ndikojnë me vendimet e tyre në atë që ndodh me të gjithë neve. Por vinin nga trupa gjykuese, nuk është se vinin jashtë kësaj trupe gjykuese. Për këtë arsye, unë besoj që kemi bërë mirë që i kemi përfshirë, sepse përderisa kanë dalë jashtë sistemit nga vetingu, do thotë që kemi bërë mirë që i kemi përfshirë, se po tjetë se do t'i kishim, po tjetë se këta do t'a kishin kaluar ndershmërisht sistemin e vetingut. Përfundimtar të normës themelore. Do t'a kishin kaluar. 9 persona kanë të drejtë të interpretuar kushtetutën, nuk këta i hoqin. Në qoftë se do ta kishin kaluar vetingu pa asnjë lloj problemi, atëherë ne mund të ishim sot të diskutonim, more pse i futëm në veting këta njerëz kur s'kishim nevojë të fusim në veting. Po ata se kaluan vetingun. Do thotë që kemi bërë mirë që i kemi futur në veting. Okej, mirë. Ky është mendimi im. Arsen, kthehemi pak tek ajo çfarë ka bërë sot dhe dje dhe ditën e hënë mos gaboj. Janë 3 ditë që KLP vijon të marrë në pyetje, por me pikpyetjen sepse pjesa më e mirë e tyre ende se ka kaluar vetingun. Ç'është ky proces? Janë 3 ditë, do të jenë 2 tjera, janë 5 ditë në fakt që është prezantimi platforma dhe strategjisë këtyre kandidatëve, 22 kandidatëve të cilët duan të jenë pjesë e SPAK-ut, se si ata e shohin SPAK-un, pse duan të jenë aty dhe çfarë nuk ka funksionuar deri më tani. Ne sot kemi bërë kronikën me pyetjet e zbardhura, nga nëse janë kërcënuar ndonjëherë apo jo, derisa është fatura mujore familjare me cilën ata përballojnë jetesën. Kemi ndonjë të thënë interesante? Paktën ka pasur shifra që janë deri tek 8.000 lekë të reja në muaj kalohet jetesa për një prokuror i cili do të jetë pjesë e SPAK-ut, por ka pasur edhe nga ato të cilët nuk kanë dhënë një shifër, por çka është edhe një që ta kuptojmë më qartë, është pyetur nga komisioni sa lekë ju duhen për të kaluar muaj? Për të kaluar muaj, me sa e kaloni muaj. Prokurori ka thënë 8.000 lekë, 800.000 lekë. Me 800.000 lekë vjetra ose 8.000 lekë të reja, ka kalon muaj me një familje prej 4 personash. Gjithsesi, një gjë është vërtet për të ardhur keq, sepse kemi jo pak, por s'du të them 1 në 2, po 1 në 3 prokurorë është shprehur përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë, në atë video regjistrim që KLP-ja ka tashmë, s'është kërcënuar në detyrën e tij. Jo vetëm prokurori, por deri tek familja, deri tek fëmia që është kërcënuar. 1 në 3 prokurorë që deri tek
Obori i shkollës i kanë shkuar për fëmin. Çfarë do ndodhi sot? Unë doja të rikthesha pak tek pyetja që i bërë edhe të ftuarve. Është të zgjatur apo është zvarritur? Jo. Nëse kanë turp ta pranojnë, nëse nuk kanë guxim ta pranojnë, e kanë penguar. Kush e ka penguar? Politika e ka penguar reformën e drejtësisë. Po kush? Politika, majoranca, opozita? E majta dhe djathta, bashkarisht. Që me nisjen e atyre organizmave të cilët prodhonin antarët për Këshillin e Lartë Prokurorisë e Këshillin e Lartë Gjyqësor. Sepse vonesa e KLP-s dhe KLG-s solli automatikisht vonesën e SPAK-ut dhe BKH-s dhe gjykatës speciale. Sot politika mund të thojë çfarë doj, por nisi me shoqërinë civile dhe përfundoi sot ku afatet kushtetuese janë shkelur. Dhe kjo që po bëhet sot është për të thënë ne po lëvizim, por as në korrik, as në gusht, nëse do ketë për të pas SPAK, do të ketë vetëm një formë. Nëse këta do gjenë votat për ndryshu kushtetutën. Sot... Ja, kushtetutën s'preket më. Adere, me kushtetutën që është sot, as në korrik, as në gusht, as shtator, nuk ka SPAK. Si s'ka SPAK? Po s'ka SPAK, sepse kushtetuta thot, duhet kaloj shkallën e parë dhe shkallën e dytë vettingut. Nga 22 kandidat, vetëm 10 kanë kalu shkallën e parë. 12 nuk kanë fillu akoma. Këta 22 duhet kalojnë dhe këpan kolegje posaçëm me apelimit. Po mbase si çon njëri të apelojë, varet nga komisioneri? Absolutisht mbase si çon njëri, por ke për atyre të cilët janë çuar tashmë. Po, edhe janë kandidat për SPAK dhe janë çuar në KPA dhe janë pritje të datë. Prandaj pyes, procesi ka nisur edhe pa kaluar vettingun. Pra ata do jenë pjesë e SPAK-ut dhe çfarë? Jo. Çfarë ka nisur? Nuk ka nisur procesi për SPAK. Ka nisur intervistimi dhe prezantimi i platforma vetëm për anën profesionale. Po. Por mos të humbur kohë që në momentin që do krijohet 15 që e parë me vetting të kaluar, KLP-ja mos të humbi kohë, por kjo nuk ndërton SPAK-un as në korrik, as në gusht, as në shtator. Dhe për mos të kthy ka i shtatori famshëm që do prodhonte pranga, le t'i heqim afatet, sepse afatet sot i ka vetëm një institucion në dorë. Dhe nëse politika nuk do ta pranojë, e marrën guximin, t'ia u them publikut dhe le të ndalin thonë që ai gazetari gënjeu. Afatet e SPAK, BKH dhe gjykatës speciale nuk i kanë dorë askush përveç Komisionit Pavarur Kualifikimit, i cili ka një listë prioritare dhe duhet të ecim atë listë prioritare. Po atëherë pse duhet ndryshoj kushtetuta? Po sepse duhet ndryshoj kushtetuta, sepse ti SPAK-un e ke me 15 antar. Po. Minimumi dhe me 10. Po. Këta e kanë miratu me 15 në Këshillin e Lartë Prokurorisë. Do të thotë ti duhet kesh minimumi 16 kandidat që të përzgjedhësh 15. Sot ke vetëm 10 me vetting shkallës parë, por kushtetuta të detyron dhe shkallën e dytë. Dhe ti duhet ndryshosh kustetutën që të paktën thuash edhe me shkallën e parë, le ta nisim SPAK-un, kush skualifikohet zëvendësohet me tjetrin. Zoti Pllumbi, është ky shqetësim për ndryshim kustetute apo thjesht ju do të prisni? Besoj se do kemi nevojë të shkojmë në ndryshime kushtetuese. Po. Por sigurisht duhet të përshpejtojmë pak ritmet. Ritmet e komisioneve të vettingut. Edhe qëllimi që pikërisht ka filluar procesi me paraqitjen e platformave të kandidatëve është pikërisht në kuadër të përshpejtimit të kësaj procedure, që mos u mbasim kohë, në realitet besoj që kemi humbur gjaku. Kjo është një artific që atë që duhet bëj mas vettingut, ta bëjmë para që t'jemi të para përgatit. Do me thonë, nuses t'i bëjmë vellon, që kur t'vit dasma, mos bëjmë pro vello. A mund të diçka në plotësim të Arsenit? Të nxitosh në kritikonit, mos nxitojmë për në kritikonit. Nuk ju kritikojmë për këtë sepse ju s'keni gjë mundor. Politika s'ka gjë mundor. Se çka ka pas në mendje autori? Politika s'ka gjë mundor. Ju e keni vendosur rregull. Autori ka pasur diçka në mendje që ne s'po e kuptojmë akoma. Sistemi në vetvete duhet fillojë të funksionojë dhe po fillon të funksionojë. Nëse flasim për sistem, kemi ekzekutiv, legjislativ dhe gjyqësor. Gjyqësori ka rënë. Mundet një pallat të ri me 2 këmbë. Një pallat, përkohësisht mund të rri dhe me 2 këmbë, kur ti krijon kushtet që ai të mbahet edhe me 2 këmbë të tjera. Mund ta vazhdoj pak, duhet të besoj diçka nga Arseni. Edhe më fal edhe një herë, duhet të them. Ju jeni dakord që ne kishim nevojë për një reformë të thellë në drejtësi, se kjo është një reformë e thellë, kjo është një gjë e nisur nga AJA. Po ju jeni dakord që të prishtit gjykatën kushtetuese, më fal se po ta bëjmë kundër pyetje, se ju jeni ligjvënës. Nuk e shikoj veten të aftë për të dhënë një mendim profesional në këtë aspekt. Atëherë zot deputet. Përdesa kolegët e mi që unë për të cilët unë kam shumë respekt, kanë menduar që kjo gjë duhesh e bërë, unë jam pro tyre dhe sigurisht edhe sot mbroj idenë që ajo duhesh e bërë. Plus stafet prapa shqiptar. Do them edhe një herë që për sa kohë ata gjyqtar nuk arritën ta kalojnë vettingun, mbroj idenë që për mirë që kemi futur në vetting. Dua të ndërtoj një dialog. Ju në mënyrë të posaçme, pra klasa vendimarrëse politike, marrim deputetin
e kuvendit, deri përpara reformës ka pasur juridiksion fillestar nëse kishte çështje me drejtësinë, gjykatën e lartë. Ju atë sot e shbët, nuk kemi gjykatë lartë. Po jo, pse i thoni ju, e shbëri vetingu... Po mi më dakord i drejtoj... Jo vetëm vetingu. Po jo një sek... Po vetingu është produkti një vendimarrje politike. 5 copë. Gjykata kushtetuese ka 19. Prej më shumë se sa 3 vitesh parlamenti... Jo 19, gjykata kushtetuese ka 9. Jo, gjykata e lartë. Gjykata e lartë, falë. Gjykata e lartë, 19. Vetingu ka përjashtu jo më shumë se 5. Pra është për përgjegjësi politike... Nja 5 kanë dhënë dorëheqjen, 10. 2 janë, 12. 7 ishin mangët nga ky parlament. Sepse nuk çonte emrat. Kush nuk i çonte emrat? Parlamenti. E ka lënë 3 vjet gjykatën e lartë pa propozime. Ta vazhdoj pak. E dyta, gjykata tjetër ku klasa politike, dhe këtu kam parasysh vendimarrësin formal, pra deputetin e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, shkonte për të përplasur në raport me kushtetutën produktin e punës vet, që janë ligjet, ishte gjykata kushtetuese. Ju këtë e shbët? Gjykat lartë, bëm, gjykat kushtetuese, bëm. A thua se a inxhinieri që prodhoi konceptin e reformës së drejtësi nuk mund ta interpretonte, po keni të drejtë, shqetësimin e madh publik që gjyqësori është i korruptuar, duke nisur nga më ulta deri tek më e larta. Juve hoqet ato që ju godasin juve, se çka ndodhur poshtë. Unë besoj që këtu nuk keni shumë informacion, po e japun informacionin. Të gjithë treguesit e eficiencës të gjykatave të Republikës Shqipërisë kanë rënë pikjat. Po t'jap një informacion ekskluziv për herë të parë. Ta lëm pas publicitetit? Ekskluziv për herë të parë. Në vitin, sepse s'kan gjyqtar, kush do gjykoj? Sekretarët do gjykojnë. Gjyqtarët nuk janë. Cilat janë shifrat Gerti? Në vitin 2019, rekord historik, ja them Arsenit për herë të parë, jap studim. Pse nuk janë gjyqtarët? Ku kanë vajtur? Diku i keni quar dhe njësë, janë aty ata. Ata para reformës ishin aty, pas reformës nuk se kishin frikë, edhe kanë dhënë dorëheqjen, o i ka hequr vetingu, se ne nuk shkarkojnë gjyqtarë. Nuk është ideja të zbrasnim gjykatat, apo të mbushtim me njerëz zot. S'ka qenë kjo ideja, më falë. Ideja originale nuk ka qenë kjo. Pastrimin e Pallatit Drejtësisë. Jo, të lutem Kjo shumë. është kryesorja. Të bënim të mundur pastrimin e Pallatit Drejtësisë nga njerëz të korruptuar, nga njerëz të paaftë dhe plotësimin e tij me njerëz të aftë dhe të pakorruptuar. Ku janë të aftit? Ja, po vjen dal ngadalë, se do të bëhet çdo gjë në një ditë. Jo, se problemi ndodh aksidenti, ndodh njerëzit dhe në gjykat nuk mund të ndërpresës ti marrjen e shërbimit. Okej, Gerti, pas publicitetit do më japësh atë faktin interesant. Lajmin ekskluziv ke këtu, në vitin 2019, gjykata e lartë, rekord historik që nga momenti i themelimit të saj me ligjin e vitit organik 2000, 0 vendime të marra në 0. Në 2019? Në 2019 ke 0 vendime të marra nga gjykata e lartë. Unë mendoj që kjo është shumë shqetësuese. Pra shifrat nuk ka gënjen. Shifrat po i bjen një këmbane alarmi. 7 muaj asnjë vendim. Ne kemi marrë gjykatën e lartë për vitin 2014, 15, 16, 17. Përgjithsisht gjykata e lartë merrte 600, pra vendimonte 600 rekurse në vit. Në vitin 2019 kemi 0 rekurse të vendimuara. Okej, publicitet dhe rikthehemi.